All right, Mr. Covey, we'll continue. Në rregull, do të vijoj me pyetjet nga zyra e prokurorit të specializuar. Zonja Jodiçe, fjala është për ju. Prokurorja, faleminderit. Kam disa pyetje të tjera lidhur me njohuritë të përgjithshme që keni ju. A keni dëgjuar ndonjëherë për marrjen e qytetës së Rahovecit prej UÇK-s? Përgjigje, edhe mund të kem dëgjuar, po nuk mund t'ju jap hollësi lidhur me këtë. Prokurorja, në rregull. Pyetje. Keni dëgjuar ndonjëherë për betejën e Llapushnikut? Përgjigje. Nuk më kujtohet. Nuk më besoj. Pyetje. Faleminderit. Ju lutem, mund vendosem në ekran materialin P02841 dhe transkriptin për katës që përfundon me e të në fund. And if we could please play the... Lutem të shohim video. In the town of Rahovac to greet Me mira janë mbledhur në qytetin e Rahovecit për të përshëndetur Hashim Thaçin, drejtuesi politik i UÇK-s dhe aktualisht shqiptari më i njohur në Kosovë, Thaçi, shkoi në qytet me 300 luftëtar, ku ishin 300 luftëtar me uniformat e UÇK-s, edhe u përkujtuan luftimet nga ushtarët e UÇK-s dhe ky ishte një rikthim triumfant. Tha që ju drejtua turmave dhe foli dhe tha të nderuar qytetarët e Rahovecit, forcat progresive të botës, ju faleminderit që keni ndihmuar dhe vazhdimisht keni ndihmuar për sistemet e reja të demokracisë. Të përkujtojmë sot të gjithë luftëtarët që kanë rënë në luftë. Ky është një qytet i ndarë mes shqiptarëve dhe serbëve, sigurisht që nuk do të shërohen kaq lehtë plagët. Tha që kërkoi që kishte tolerancë mes grupeve të ndryshme etnike, por turma nuk ishte ende gatshme ta dëgjonte këtë thirrje. Prokurorja, faleminderit. Kjo ka ndodhur në korrik të 1999-s, ju sapo kishit mbërritur. Dhe kështu është mirëpritur zoti Hashim Thaçi në Rahovec në një përkujtimore më falni të UÇK-s. Keni pasur dini për këtë? Përgjigje. E di që njihej si drejtues politik. Ne ju thoni më 17 ka ndodhur kjo? Kjo ka qenë 2 ditë pasi kishim mbërritur ne. Prokurorja, po, më 17. Përgjigje. Nuk më kujtohet mirë. Prokurorja, nuk ka problem. Pyetje. Shohim në ekran materialin SPOE 0039 77 75 deri në 0039 78 46. Dhe ky është sërish libri juaj që do të shohim në ekran. If I can please... Ju lutem shkëm në faqen e PDF me numër 36, me numër SPOE 0039 7810.
And this is at the bottom. Shkojmë në fund të faqes me numër 100. Page. Kalojmë në faqen tjetër. Më pasi përfundojmë këtë paragrafin që të fillojmë të lexojmë. Ju keni shkruar gjatë shtypjes 10 vjeçare të Miloševićit sa i takon komunitetit shqiptar, LDK-ja kishte ruajtur një aparat paralel çuditërisht të sofistikuar ku drejtonte shkollat, spitalet dhe ofronte shërbimet publike bazë për komunitetin shqiptar. Sidoqoftë, në fillim të viteve 90, disa nacionalist shqiptar dhe drejtues studentor filluan ta shihnin LDK-n si pjesë të regjimit serb dhe rrugovën si instrumentin e tij. Shumë prej këtyre drejtues të studentëve të inatosur, përfshirë Hashim Thaçi në moshë të re, më në fund u bën personazhet kryesorë të UÇK-s. Për ta, fakti që Rugova ishte takuar me Miloševićin para luftës konfirmonte rolin e tij si bashkëpunëtor. Këto kanë qenë fjalët tuaja në vitin 2005 apo jo? Përgjigje. Që të jemi sakt kur kam thënë jam bërë personazhe kryesore në UÇK. Pa përshkruar rolet e tyre. Përgjigje. Pyetje. Po, në rregull, nuk ka problem. Edhe mund të pranohet kjo faqe? Gjykatësi ka kundërshtime, Misheti që ka kundërshtime. Në rregull, materiali me numër SPOE 00397880 pranohet. Sekretari materiali do të marrë numrin e provës, pra P04496.2 dhe klasifikimi është publik. Faleminderit. Prokuroria, në deklaratën që keni dhënë mbrojtjes, keni konfirmuar se herën e parë që ju dhe zoti Kushner keni parë zotin Hashim Thaçi bashk në të njëjtën hapësirë me drejtuesit rajonal, komandantët rajonal, ka qenë në seancën e fundit të takimit të KPI-s në mes të shtatorit 1999, apo jo? Përgjigje, po. Pyetje, faleminderit. A keni pasur dieni për paradën e UÇK-s që është organizuar në Prishtinë më 18 shtator 1999? Përgjigje. Nuk më kujtohet qartë. Pyetje, në rregull. Do t'ju tregoj një video, sepse mbasi ju ndihmon me kujtesën. Ju lutem, shohim në ekran materialin 129402 viz 08 dhe transkriptin që përfundon me TR GT e T. And if we could please play the video from Shohim video nga minuta e 30 sekonda 55 deri në 04:27. the relevant part of the transcript is on. Transkriptin e kemi në ekran. Sie nannten es Siegesparade, doch Ihr erklärtes Ziel, die Unabhängigkeit, haben Sie bis jetzt nicht erreicht. 24 Stunden vor Ihrer Demilitarisierung paradierten heute knapp 2000
Këtë e quanin paradë fitores, por ende nuk e kanë arritur qëllimin kryesor, që është pavarësia. 24 orë për para demilitarizimit, gati 2000 ushtarë të UÇK-s nga gjithë vendi bën një paradë sot në stadiumin e futbollit në Prishtinë, ku brohorit nga 40.000 kosovarë. Ka qenë hera e fundit që paraqiteshin me uniformë, që dilin me uniformë, sepse nga mesnata e të hënës UÇK-ja nuk do të ekzistojë më, do të transformohet në trupat e Kosovës civile. Prokuroria, jo, kthehemi pak, ju lutem, shikojmë edhe një herë minutën 04:27. Stop there. Do you recognize Në këtë video, në këtë pjesë shihni Hashim Thaçin? Përgjigje. Po, më duket si zoti Thaçi. Më duket sikur përbriti zoti Çeku, general Çeku. Pyetje. A mund na përshkruani çfarë ka veshur Hashim Thaçi që ta kuptojmë që e keni qartë se për cilin po flisni? Përgjigje, ka vesh një kostum ngjyrë të zi. Pyetje, është personi mes dy personave me uniformë? Përgjigje, po, është personi mes të dy personave që kanë uniformë. Në rregull. Të vazhdojmë të shohim videon deri në minutën e 4 sekonda e 52 dhe ndalojmë aty. Die internationale Gemeinschaft eine unabhängige Republik Kosovo anerkenne. Heute endet unser Marsch zur Erreichung der Freiheit. Von jetzt ab marschieren wir, die UÇK, zusammen mit dem Volk zu unserer Unabhängigkeit und zu unserer eigenen Armee des Kosovo. Thank you. Do you Faleminderit. Po ju keni marrë pjesë në ceremoni, ju kujtohet? Përgjigje, nuk kemi marrë pjesë. Pyetje. A ju kujtohet që ka pasur një paradë të tillë? A ju ndihmon kjo me kujtesën? Përgjigje, nuk kujtohet konkretisht, po shumë e mundshme është të ketë ndodhur. Sidomos me që po afronte afati përfundimtar. Pyetje, faleminderit, kërkoj pranimin e kësaj video si provë gjyqësore. Gjykatësia ka kundërshtime? Mishetiq, e njëjti kundërshtim për të cilin do të jap parashtrime pak më vonë, por pa praninë e dëshmitarit. Nuk mendoj që dëshmitari ka dhënë një kontekst lidhur me këtë video. Prokuroria. Dëshmitari foli për rolin e Hashim Thaçit në UÇK dhe kjo lidhet me vijimësinë e rolit që ka pasur zoti Thaçi në UÇK. Gjykatësi, materiali 129/412-08, minuta 3 sekonda 55 deri në 4:27 dhe më pas minutën 4:52 do të pranohet. Sekretari i seancës, faleminderit gjykatës. Kjo pjesë do të marrë numrin e provës P04499 dhe klasifikimi aktual është konfidencial. Prokuroria. Sorry, the video can be public. Videoja mund të jetë publike, desha të thoja. Gjykatësi riklasifikojnë. Në rregull, mund të kalojmë në seancë private për dokumentin e radhës për shkak të kushteve që na ka vendosur ofruesi i materialit. Gjykatësi kalon në seancë private. Could we please have your oh, sorry.
Your Honor, we're in public session. Sekretari, jemi në seancë publike, faleminderit. Pyetje zoti Kovi, në deklaratën tuaj, në paragrafin 59 dhe 65, përmendni marrëdhënien midis Hashim Thaqit dhe Agim Qekut. Dhe gjatë seancës përgatitore ju keni thënë që nuk ishit i sigurt se si e keni mësuar marrë vesh për emërimin e zotit Qeku. Kjo gjendet në provën 1-391 paragrafi 10e. A ju kujtohet e keni parë ndonjëherë dekretin për emërimin e Agim Qekut? Më lejoni ta bëj një koment përgjithshëm. Nuk jam i sigurt që pajtohem me arsyet apo bazën për këtë mënyrë të paraqitjes së pyetjeve. Gjykatë se mikrofoni i fikur, dëshmitari në rregull, a mund ta ribëni pyetjen? Pyetje, a keni parë dekretin e emërimit të Agim Qekut? Përgjigje, nuk besoj. Pyetje, pra nuk e dini se kush e ka nxjerrë atë dekret. Përgjigje, nuk besoj ta kem ditur. Pyetje, a keni dëgjuar apo dini nëse Agim Qeku ka deklaruar ndonjëherë se se vendimet e qeverisë së përkohshme duhet të trajtoheshin si urdhra? Përgjigje, nuk jam ndjeni të një deklarate të tillë, por përsëri po e them që por nuk jam rehat dhe ndjem jo mirë me mënyrën se si bazën mbi cilën po ndërtohen pyetjet që po më bëhen. Prokurori duket sikur përpiqet të vërtetojë si fakt gjëra që në një mënyrë mbështesin gjykime, vlerësime që më kam shprehur në një deklaratë në libër. Mendoj që ky është keqkuptimi i rolit të diplomatit dhe se si ne arrim në vlerësimet që japim, pra si diplomat, ndoshta mund të diskutojmë këtë në një ambient tjetër apo në rrethana të tjera. Pyetje, po t'isha mundësi do ta bëja, tani po ju bëj thjesht pyetje dhe po kërpres përgjigje të vërteta nga ju për pyetjet e mia dhe sa përket supozimeve që mbi të cilat bazohen këto pyetje, mos u shqetësoni për këtë. Ajo unë thjesht po ju bëj pyetje. Përgjigje, e ruaj shumë besueshmërinë time, pra besueshmërinë më shumë e rëndësishme për mua. Përgjigje, pyetje, në saktë, në të njëjtën pjesë të deklaratës tuaj që keni diskutuar në paragrafin 61, marrëveshjen e shtatorit 99 dhe kjo është paragrafi 6, më falë është paragrafi 6 dhe 1, dhe ju keni deklaruar nga mesi shtatorit Jackson dhe Qeku ju arritën që të sillen komandant të RNL në prag të marrëveshjes, pra dhe Clark shkoi me avion atje për të ndihmuar për t'i bindur ata. Dhe kjo është diskutuar me juve dje në faqen 21 dhe 22 të transkriptit. A është saktë që KFOR-i i ka bërë këto mbajtur këto bisedime? Përgjigje po. Dhe konkretisht ka qenë generali Jackson, përgjigje generali Jackson ka qenë kryesuesi, po pyetje, a e dini nëse Hashim Thaçi ka patur ndonjë rol në këto bisedime? Përgjigje. Siç e kam thënë dje, më duket, në seancët ku kam marrë pjesë, nuk e kam parë Hashim Thaçin. Mua më është thënë se ai në një rast apo në raste të tjera kishte kërkuar takim tjetër të ndarë, pra me generalin Jackson drejt për drejt. Po jo në këtë lloj ambienti, pra ku ishin seanca plenare. Por nuk jam në dieni të hollësive të këtyre takimeve dhe natyrisht as më pak edhe të përmbajtjes së tyre. Pyetja në rregull do të përqendrohen tani në ditët e fundit përpara të shtatorit, pra përpara nënshkrimit të marrëveshjes, pra po flasim për datën 18-19 shtator, këto 2 ditë. A ju kujtohet që në një moment të caktuar, ditën e fundit gjatë bisedimeve, bisedimet ngecën? Përgjigje po. Ne ishim të njoftuar
se Generali Jackson dhe ekipi i tij kuptuan ndjen që komandantët e zonave nuk ishin gati të angazhoheshin, nuk donin të angazhoheshin. Pyetje, dhe me sa kuptoj, ju nuk keni qenë aty me generalin Jackson gjatë atyre orëve përgjigje, jo, po ju rikujtoj se ne kemi qenë të përfshirë vetëm për, le të themi, për qëllimet të informimit, sepse në fundit, rezultati përfundimtar i gjithë kësaj do të ishte të krijohej një entitet që do të ishte nën autoritetin e UNMIK-ut. Por për të arritur deri në këtë pikë, kjo punë bëhej tërësisht nga KFOR-i. Pyetje, në rregull, duhet të shohim tani mënyrën ato që i kujtojnë generali Jackson lidhur me këto ngjarje që sapo përmendëm. Do kërkoj për këtë të shfaqet në ekran dokumenti RNSPO 00225586 deri në 00226292. Këto janë pjesë të nxjerrura nga një libër i shkruar nga generali Jackson. Kalojmë në faqen PDF93, që është SPOE 00222678. And can you focus on the last part? Për të qëndroni ju lutem në paragrafin e fundit, aty ku fillon kur erdhi ora 11. Do të lexoj disa pjesë dhe do bëj edhe disa përmbledhje sepse është një pjesë e madhe. Këtu lexon. Kur erdhi ora 11, bisedimet u bën shumë të ndosura. Deri tani kishim shëmbyer ide, por tani kishte ardhur koha për të marrë një vendim. Çeku po kalon një moment shumë të vështirë. Në mendjet e tij kishte duhet të luajë me këtë për lojë pra për të ardhmen e afatgjatë të Kosovës. Duhet ta bëj këtë, por zemra e tij shkonte ndjenjat në një drejtim tjetër. Dhe unë i thoja atij mos i lënë emocionet që të kaplojnë. Duhet të respektojmë rezultatin 12-44. Bota po na sheh, po presin duke përsëritur këto pika pra në të vazhdueshme, kalojmë në faqen tjetër. Këtu pak më poshtë. Po, aty ku fillon me të nesërmen. Këtu shton ai duke thënë. Shkoj pak më lart. Po, këtu. Në fillim të faqes para këtu. Këtu përmend se detën në 89 tha që u bëj keq, askush nuk luan me UÇK, nuk bën lojën me UÇK me bërtitje ai. Nëse mendoni që mund na jepni urdhra neve, atëherë keni gabim dhe do të pendoheni për këtë. Pastaj një paragraf më poshtë. Të nesërmen 19 shtator diel. Ai tha shtypi po spekulonte se bisedimet ishin prishur. Në mbrëmje tha që dërgoi një mesazh se unë du të shkoja në qytet të takosha me ta. Reagimi ishte qafa atë, nuk na intereson fare, kjo ishte reagimi i tërësishëm i gjithëve tek uzina. Pastaj, në fund tha që u morë vesh që ishte në Grand Hotel dhe po hante aty, pastaj ju përpoq të bonte të njëjtën lojë, mori të njëjtën përgjigje.
pastaj Jackson shkruan me kalimin e natës u bë qartë që ata nuk ishin fare afër që të arrinin marrëveshjen dhe në orën 6 të mëngjesit ai doli dhe dha një konferencë për shtyp duke kujtuar UÇK se marrëveshja kishte skaduar dhe se zyrtarisht nuk ekzistonte më si organizat. Pra, sipas generalit Jackson, i cili ka qenë kryesuesi i bisedimeve, ka qenë Hashim Thaçi personi që ka ngecur bisedimet, që ka bllokuar bisedimet. Është kështu përgjigje kërkoj ndjes, sipas generalit Jackson, a mund ta thoni përsëri, ta përsërisni? Përgjigje pyetje, pra sipas generalit Jackson, në pjesën që sapo lexova, ai përshkruan se prishja e bisedimeve prishjen e bisedimeve dhe përmend se ka qenë Thaçi ai që bëri që bisedimet të ngecin. A pajtoheni me këtë? Përgjigje, unë nuk e kam lexuar librin e generalit Jackson, kjo është e re për mua, ky paragraf, kjo pjesë është e re. Për mua ka qenë qartë se kishte